ndërkohë një shikuesyn i ka lexuar në internet se shumë dietar islam kanë thënë se edhe ilaht pa muzikë janë haram. Kjo çka ka lexuar do thotë ky shikues duhet ta kemi parasysh se nuk është e saktë tash nëse nëse dojmë do thotë me e vlerësuar nga aspekti shariatik, do thotë shkencor do thotë çështjen e ë themi legalizimit apo lejimit të muzikës apo instrumenteve muzikore se si është vështrimi i e islamet gjithasish do thot dietarve islam në përgjithësi atëre themi se e, shumica dërmuese e dietarve islam e, duke nënkuptuar do thot dietarë e të gjitha me dhëbeve katër me dhëbeve të njohura dhe imamët e tyre tyre në përgjithësi përziejnë mendimin se përdorimi i instrumenteve muzikore dhe dëgjimi i, i këngëve që kanë do thot shoqëron me instrumente muzikore janë të ndaluara është një numër i vogël i dietarëve që e kanë përzgjedh mendimin se uh, me disa kufizime shumë strikte se uh, disa vegla muzikore, do thotë, apo disa këngë të cilat shoqërohen me vegla muzikore janë të lejuara dhe ky mendim do thotë është i disa dietarëve uh, që në histori do thotë islame që nuk është do thotë ai numër i madh, do thotë një numër i vogël i dietarëve e kanë përzgjedhur kët, këtë mendim. Mirë po fatkesisht uh, në në trajtim të atyre njerëzve që favorizojnë këtë mendim dhe në pretendimet e tyre si kurse e shpërfilin thot mendimin e shumicës dërmuset të djetarve, vlerësimet e tyre argumentimet e tyre dhe dëshirojnë dhe thot të bëjnë një promovim rrëth legalizimit të kësaj dhe tentojnë dhe thot që tja paracesi një, një ledzuësi të thjesht i cili nuk i ka parasysh do thotë vlerësimet dhe debatin e dietarëve bashkëkohor dhe dietarëve të vjetër në lidhje me këtë dhe vlerësimet e tyre duke mos mos pasur dëshirë do thotë të njoftohet me këtë bën një lloj promovimi dhe paraqitje sikurse do thotë ky është mendimi për zgjedhur i dietarëve dhe në këtë duhet do thotë të veprojmë mirë po e sakta është e kundërta se nëse i shiqojmë do thotë argumentet e, citate të cilat kanë ardhur më parë nga fjalët e Allahut të, Allah, të Madhërisht në Kur'anin famlar, pastaj në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të shumta, por edhe në thënjet e dietarëve të vjetër të njohur duke filluar prej e, imamve të djetar, thot, të medhhebeve, pastaj dietar do thotë të tjerë, do thotë të njohur të mëdhenj, e shohim do thotë vlerësimet e tyre janë do thotë se instrumentet muzikore përveç do thotë defit, do thotë pa Do thot të gjitha e sakta ose janë të ndaluara. Dhe kjo do thot ajo në cilën kanë e kanë dhënë fetva dietar në të kaluarën, dietarët e vjetër në të kaluarën dhe ende vazhdojnë. Edhe në kohën bashkëkor do thot dietar shumica dietarëve të, të njohur dhe të mirëfill do thot që njihen me pasimin, do thot si dietat tradicionalist njihen do thot me pasimin e Kur'anit dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumica e tyre dërmuese e tyre përzgjedin do thot këtë min.